Bashkimin Evropian shkojnë të bojnë një lloj shtypje gjykatës kushtetuese është e pandashme, ata miq që tanë na përkrajnë neve në çdo aspekt dhe të përdorët deri në atë pikë thonë mi sulmu edhe miq që tanë. Kjo është masë poshtërsi dhe idiotizëm nga njerëz të lëvizjeve vendose që përdoren çdo mjet juridik apo çdo formë opinioni publik, kinse edhe gjykata kushtetuese mund me rënë lehthiti. Jo, asnjë gjykatë nuk bën me rënë lehthiti në qoftë mediatik apo çfarë do forme, atë të pavarur e kryjnë punën e vet dhe nuk do bie dhe fal këtyne njerëzve siç janë lëvizja vendose. Gjykatat janë shumë të forta se nuk duhet t'ju ketë ndonjë lloj shtypje nga jashtë apo ofendimi siç kanë ditë me bë, edhe për institucione tjera, siç e kanë edhe krye prokuror zoti Jusufa që kanë ofenduar edhe që s'kan mujt kur gjë një njerëz suksesshëm, sidoqoftë këta, orta me përmbyll me mua për çështjen e gjykatës, unë mendoj që lëvizja vendose është në presion se e ka ditë që nëse nuk e ka presidentin, i del pidor shumë sen. Dhe tash, kur shkon shteti në zgjedhje dhe ka me shku, unë besoj shumë, besoj lëvizja vendose ka më dobësue dhe kuptohet nëse kthehet zonja Osmani në LDK që